Merë, jepja një pak mikrofonin Blendi, do të duhet të gjoj. E po vdes për Katrinën, po vdes. Është ato prallat na. Joni deshte ta emitonte Albin. Mhm. Mm, me dhon puthjen më njëra, u kupton, mi pas aftësit si Tatina. Po. Por në këtë rast është Greta. Po mirë, po pse si ecën Johnit, si shpjegohet? Ispa, Albi plus, Albi Gerta... dhe me Katrinën, Johnit takime nuk siguron dot, puthje nuk siguron dot. Katrina, ne ke shiko, Johnit shtoj edhe ke klipet e më përpash, ke më përpash më pashme që shiko, Johnit a la Katrinën, Albi se s'kishtë më interes. Êshtë shprej e urë populore, dhel pra, kur një kapi do të drusht, thas janë pjekme. Albi ti e për qef nësa Gjonin e ka Katrina për një shrim. Dhe i tregoj gjyshi darat. Unë jam së gjyshi si që ti kanë trashduarat. E jem ti ti së të... E Katrina, ti dhe Albi këtu e lu një lojën e modhe. Ti dhe Albi e një shtatë matë më dhaj këtu. Oke, se që ashtu? Megi mba më më fjallë. Ajo është buri ti e dashnorin. Megi, une kërë këra fillu për putën... Të thamë një gjotë fundë. Kërë këra fillu për putën, ka pas dhjom, Albi ma ka tha mu që u kon lidhe me një Kosovare. U kon lidhje. Edo mendoj që ajo lidhe që ka pas u kon me Katrinën, këta janë duta shëthjesht me lu me neve, me bon të cake njështë. Jo, po e bjendon, pëse me ndonë me vërtej që këta kanë qënë tidur jashtë? Shumë mendoj, po se ja, shumë me njerë si u pothën si... Në patën dhe me kiminim e zvejti. Ok, dhe shumë të drejt, ata u puthën vërtet shumë shpejt. Po, edhe kam dyshimit e mija. Sa me ndonë ti, Blendon, që është koha normale dheri në puthje në parë? Minë që duhet të dalësh me një vajzë. Sepse ata u dhe shumë dhe akosht me ty. Besoj që takimi i 4-t i 5-t. I 4-t i 5-t. Po, kam e numër. Ta janë puthi që të ki pare. Ke shumë të drejt, Blendon. Po, nëse bëjnë seks të takimi parë, që është? Nëse bëjnë seks takimi parë, do me thonë që sa është vajza e mirë. E moshko. Me ndërgjegje. Po, djali se ka ndërgjegje. Qysh? Djali që bëjnë seks takimin e parë, se ka ndërgjegje. Varet nga vajza, te djemë varet nga ndërgjegje të longë ju e vajzat janë qira qira. Na duen ditë, jo, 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 nuk duen ditë. A bani sa të them qërë? A njëra produksionin, mund pa siguroni mua një takim me Blendonin? Një takim me Blendonin vetëm Gjako. A mune kanë dushimit e minja, vetën? Gjaku do kete takim jashtë studios me Blendonin. Allo në pranoj. Gjaku, pa, ma ka të një qka. Mosu po pishtë të ndryshosh Blendonin. Jo, jo, dhe nga daj. Êshtë ky Blendon. Femra që bën seks takim par nuk është një femër e mirë. Ma të Blendon do dalësh në takim. Unë jam nga ato të degeneruar ato Blendon. Ja, ja, Gjaku, me Gjaku një mbrojtur Blendon. Gjaku nuk do përpishtë të nëse Gjaku të që sonë ashtu, atë unë jam dakord me Gjaku, që sprishe me të orë. Gota, një koment juve për... Prisa të këtë këtë përgjishë se përgjishë. Jo, mërë t'jakë se s'kemi përgjishë. Po një e më s'fallë, ojë bëti se përgjë fojë. Me kam dy përgjishë. Me gota, duha të temë këtë rinë. Në mërë t'jakë me në këtë rinë. Në mërë t'jakë me në këtë rinë. Po sa që në qenili, po mi më... Katrina, duhet të flasësh pak për këtë dyqe se po reagoje edhe të bezdisë në shumë komentet që nisën të bjepesh në studio rrët situatës e Gertës. Këti qka për të thënë? Për shka sakt? Për Gertën që ishte në atë situatë, vendosë në atë situatë me Gjonin, pa. Për tire sa të dytë e kanë dje, ndi që atë pikë me shkua shumë regullë, po... Unë bjen keqë që këmë po Gertën që ashtë të mërzitshme atë... Po pra, kuptove pjesën ku është mërzit Gerta, duke me ndu se do e parazhjukojnë, jo se i bona unë bezdi dhe e mërzita unë. Ato se vendos ti, Gjoni, ato se vendos ti. E sa Gerta, Gjoni. Ato nuk e vendos ti. Po e sa problemër të seksu kjo. Rebeka? Me gjundi gjova gjysma në atë që më thanë. Nuk e gjove? Nësha koma të bisede e saja, jo, Gota, ka në njëra nga ju në ndjesi të fort për atë që patë? Jo, nuk e një në regull, Arion Muqa. Jo, unë prita me shumë dëshirë që ta thoja një opinion në lidhje me këtë situatë, edhe pse pjesërisht u prekën nga të gjithë banorët e këti programi, se ishim në një shtëpi, pra ndaj po luaj me fjallën banorë. Unë duha të kuptoj cila është semiotika e duhur që një vajzë komunikon dëshiren apo jo për intimitet. Në momentin që unë arrit të kuptoj semiotikën, semiotikë për ataj që nuk e din, do të thot mesajët që jepen edhe të pathëna. Kur mua një vajzë më pranon dorën në qafë, kapjen në kra, hapjen e një dere dhe me gjumit, hedhjen e një krevat, dhe më pas ledatime dhe intimitete që lidhen me duart, me këmët, me gacimet, me fjalët, deri tek në bëllisyt dhe të vjetë një puthje, mund edhe ta toleroj dhe ta kuptoj, sepse mendoj që në semiotikën e saja, apo në mënyrën se si mi ka komunikuar këto gjërat,
mundet edhe të ma toleroj. Unë nuk pash nga në Gjonin një munges respekti në këtë rast. Nuk e pash Gjonin një djal agresiv i cili i mbërtheu duart dhe ju shtroj forcë. Donte në thonjë zati vithte një puthje, po duke menduar faktën dhe unë kështu e lexova situatën, që kishte një lloj tolerance nga ana saj, që mund ta pranonte apo jo. Dhe për mendimin tim ajo deri në atë pikë u tregua shumë kavaler, u tëroq, e rifilloi bisedën nga e para për të ritentuar në një mënyrë, po prapë të butë erën e dytë. Nuk pash dhunë për ta justifikuar qarjen. Por se si e ka përjetuar ajo të gjithë situatën, unë hyr dot në zemrën e saj për ta kuptuar se si e ka parë dhe se si ajo pretendon se të tjerët e shohin kur Gjoni sillet kështu me të. Që do të thotë, nëse ajo ka bërë disa gjëra, të cilat janë keq interpretuar, i takojnë asaj që t'i shpjegoj. E qartë. Atëherë, e mbyllim diskutimin, jemi në fund të kësaj maratone, ndërkohë duhet që ju të gjithë të mbani frymën deri nesër se vazhdojmë në të njëjtën linjë, mos harroni këtë, por para se ne ta mbyllim. Mua më njoftojnë që kemi një surprizë për dikën në studio. Për kë bëhet fjalë, Val? Oh, unë e di për kë bëhet fjalë. Brandon i ka sjell lule për Zhakun. Jo. Është një dhuratë, Giulio, po? Për Rebekën. Ardi ja ka sjell. Para se ta shikosh, Rebeka nga cili mendon se është dërguese? Ba, me që vëqua me nësëm me ndoj Arditi. Me ndonë Ardi, pëse duhet të bëj Ardi dhurata? E do fort, të ka për zemë. Që duhet të hapë? A, nuk ka një letër, duhet këti shënim diku aty prit? Dalë se dy duar kam. Ka zinxhir nga pasaj? Jo, a? Deri në fund të përpunës e ka lënë në gojën ti me mduket. Ate, Rebeka, një arush i ri për ty dhe një buqet me lule, sepse është ditë lindja e Rebekës. Dhe kjo është dhurat nga Ariola, kushërira e Rebekës që jeton në Amerikë. Rebekën, mbrapa shpinës time, unë po e mbyll këtë program, me shpresa që nesër do të kemi një maraton tjetër, dhe mbas se do kuptojmë më mirë se te kjo e sotshmja, mbani frymën deri nesër, mos harroni të na ndiqni në YouTube për emisionet e plota dhe prapa skena, ndërkohë nesër vazhdojmë me gjithçka që ka ndodhur në fest deri në mbylljen e saj. Më besoni që ka shumë surpriza.